Sa prish e mbaj mend të këngët të ngrejnë dorën. Ju keni kamerë, nuk e bëni dot, ju në shtëpi po mund ta bëni. Fationi. Dorë se sot kemi një spostim kështu. Mirë se erdhët në FunDay. Jam kurioz të di si e keni kaluar fundjavën, po duke patur parasysh se diell kishit vërdall, kudo edhe në shtëpi, mas e keni dalë në balkon, keni marrë carreze. Burr keni kaluar, jam e sigurt. Ama ne kemi patur në mënyrat alternativë. Nuk ju ka munguar një çik thashë them, se e keni gjetur këtë në website-in ton intv.al. Nuk ju ka munguar as muzika e mirë se përpos, për ju që keni ndej në shtëpi, na keni parë në INTV, ndërsa të tjera mund na keni dëgjuar në radio 105.7 kudo ku vërdallisesh nëpër Tiranë apo edhe më gjerë, pse jo, keni patur muzikë të mirë. Ju ka munguar FunDay, jam e sigurt, nëse nuk e keni parë nëpër portalet në YouTube, për shembull në kanalin ton. Tani u si spontanisht i tash rrjetet sociale me ide që ato të shfaqen diku, por gjithsesi teorikisht tani më kemi më së qarta si mund të jemi in for life dhe kjo ndodh vetëm duke na ndjekur në gjitha rrjetet tona sociale. Gati për të filluar një FunDay. Kap dhe telefonin. Paraprakisht, që të bëj si baj seriozi, kur kërë shumë dies për zërin tim kështu si bas në ditën e sotshme, po të provoj të këndoj të dilje shumë interesante, për shembull, si Sia, edhe unë vajze e Sia së bashku me erën, po nëse injorojeni këtë fakt për të kaluar tek ato të përditshmet, për shembull, tek thashë teme që vjen sot. Kemi shumë gjëra të bukura, përpos kësaj të bëjmë dhe rezumen e fundjavës. Çka ka ndodhur gjatë fundjavës së takon thashë temeve për vipat shqiptar, do t'i themi pak më vonë. Shumë hyrje të reja, shumë këngë të reja e kemi, muzikë shqiptare që ju e doni shumë. Do flasim pak edhe për ato top listën, top 10 këngë sipas votave tuaja, kush ishte në vend parë, nëse se keni parë do zbuloj unë, gjithashtu në ditën e sotme për t'ju ftuar që të vazhdoni të votoni në website-in ton intv.al, jepni votën tuaj për këngët më të mira shqiptare që ne të ndërtojmë top 10-ën ditën e shtunë. Çfarë kemi tjetër për të thënë? Ja ti lexoj pak më konkretisht ndër të tjera. Do të bëjmë disa fakte për Duke Dumond për shembull, një djalë që shumë ja dëgjojmë këngët, ama pak e keni parë kështu si imazh dhe sot do ta zbulojmë për kë konkretisht bëhet fjalë. Do flasim për të famshëm që me vështirësi kanë mbaruar shkollën e lartë, ama e ka një diplomë ditën e sotme, pashka se është e vështirë. Do merremi me Dafina Zeqirin, duke I bërë një studim të kësaj natyre në Instagramin Dafinës, do shohim foton e parë që ka patur, edhe foton e fundit, sa ka ndryshuar ta bëni vetë llogarin. Se kush është personazhi që sot na thot hello fan, ka gjithë ju them. Është një djalë shumë I tonifikuar, elegant, e të tjerë, nuk ha fare po fare madje. Këtë do ta zbulojmë pak më vonë se kush është ky personazh. Mjafton me pikpyetje, do thjem një këngë të parë në fakt tani më. Është produksioni më I fundit I dhuratë dorës. Ajo që ishte interesante sa I takon këtij produksioni ishte fakti që shumë alë duan që ishte një dedikim për ish të dashurin. Tani e ka të ri, apo e ka numër të vjetër, gjë është e sigurt, e ka Telekom Albania, se vetëm ashtu ka benefite dhurata dora për shembull. Se dhurata dori do të stop në Instagram për të parë kush I komenton dhe kush shkruan për të dhe Facebook dhe rrjetet sociale. Këtë e bën fal 4G që sjell Telekom Albania dhe shumë paketave që e bën të jetë të krijojë kështu çaste që e lidhin dhe ky është rriti që na bashkon në Europë. Me numrin e ri të dhuratës ne fillojmë puntatën e re të FunDay. Di çfarë mendoj unë në fakt që duhet ta kthejmë edhe një nga fillimi I FunDay, do thonë ju pse, që janë këto mendime të mbrapshta që në fillim të javës. Sepse te kjo kënga Sigala është vajza që edhe këndon që është super mega talentuar, I ka flokët kështu kaçurela si unë. Tani ja ka qëndruar ajo 8 orë para pasqyrës duke I bërë me marsh, apo ja ka bërë në natyrë. Nuk di të them, mbetet për të zbuluar dhe për të kuptuar. Ajo që I ka të vetat në fakt kaçurën të shele ajere, për cilën e folëm të premten, nëse e mbani mend puntatën e së premte, por nëse se mbani mend, e shikojmë në YouTube FunDay aty duke shënuar dhe datën për kaca. Kështu që, meqenëse më shkon për 7 kënga në sfond, ka një këngë që I shkon për 7 çdo ditë, sepse në çdo ditë të vitit ka një person që feston ditëlindjen, qoftë person që ne e njohim, që e kemi xhan, qoftë person që I takon showbizit shqiptar apo dhe tuaj, dhe do bëjmë edhe rezume në fundjavës kush ka festuar ditëlindjen. Në këtë 4 mars, pse nuk më thoni kur bëni parakalipse do t'i bëj kështu këmbë, ti kemi mësuar këto. Pas kanë dalë sa pije kështu jashtë përshtive. Dikush do të më thotë kur më prishën flokët sot se I kemi kështu me merak të madh madje. E dini pse se festojnë ditëlindje shumë personazhe të famshëm, kështu që sikur ato do më shohin mua sot. Do të kalojmë duke bërë rezume në fundjavës. Të dielën për shembull, datën 3 prill, më konkretisht dhe më saktë më pas dhe më qartë, ka festuar aktori I njohur, tani aktori themi kështu parsisht se ka 180 profesione, çfarë s'ka bër, Eddie Murphy, dhe tamam kishte një shifër shumë bukur, 55 vjeç ka bër. Për të kaluar në ditën e sotme ku
shumë nga fan lovers, në shumë komente, ku edhe pse nuk ishte lidhje fare me temën, komenti principal ishte ky: ju lutem një këngë të Austin Mahones, unë vdes për atë djalë, unë dua të martohem me të. Okej, është definitivisht shumë simpatik dhe shumë i talentuar, e kanë thënë të gjithë tani më. Sot mjafton që ta shkatroni playlistën tuaj me Austin Mahones, se ai feston ditëlindjen, tamam 20 vjetorin u rri dhe ky djalë për të kaluar tek një aktor tjetër, dikur i ka qenë edhe i lidhur me Sarah Jessica Parker, për shembull, bëhet fjalë për Robert Downey Jr., 51 vjetorin ka festuar dhe fest ka patur në familjen e Britney Spears. Tani Britney Spears kohët e fundit ka qenë të photoshopojnë një çik fotot. Nuk e di, ndodhe njëri ta gjetë edhe motrën e saj, pak ditën e ditëlindjes do ta kenë nxjerrë një foto kështu me formë S-je trupi dhe me pak fare Photoshop. Jamie Lynn Spears ka festuar ditëlindjen tamam 25 vjetorin. Kështu që unë nuk mund t'i numroj gjithë fan lovers që festojnë apo kanë festuar, po jeni më se të përshëndetur dhe gëzuar kushdo që sot ka një motiv për të festuar. Tani për gjithë ato që e kanë dashur Austin Mahones, do ta sillim tani me një bashkëpunim së bashku me Pitbull dhe ajo që më bëte gjithmonë përshtypjen në këtë këngë ishte titulli. Se si mund ta quash një këngë vetëm këto e di, ne shohim bashkë. Dëgjoj, sot tani do merrem me gjithë kaçurecet me pak fjalë. Do thoni ju çfarë po thot Fatma. E kam prapë me këngën në sfondo, me këngën On Air këtu në FunDay, se kjo është ajo kaçureca që u vdes ta kopjoj një çik. Po bëni sikur s'keni dëgjuar këtë pjesë. Nuk e kopjoj, inspirohem. Si thon 80% e këngëtarëve që kopjojnë nga ajo të zhëja, thon u inspirova nga ky personazh dhe unë inspirohem nga Ela Ere për kaçureca që ajo ka më shumë origjinale se sa unë. Një tjetër detaj për pas fotove që do sillem është që kjo kombinohet me bluzën time në ditën e sotshme, kështu do ta mbajmë kështu si aksesor, sepse ka një 10 vjet që e ruaj këtu dhe s'e ka ngrënë njeri. Çuna nëse doni ta vini ta hani mos e bëni se kështu është skaduar, i ka mbaruar Rafatin. Mirë Fation, me ty e kam. Tani e kam me gjithë ju që dyshoni që ka inteligjent dhe intelektual në showbizin e huaj kështu në Hollywood. Këto janë 5 personazhe që kanë mbaruar, janë diplomuar si djem të mirë, të mbarë të tjerë. Shohim parin. Veç se i bukur, është edhe i zgjuar, Ashton Kutcher. Para se të bëjmë modeling dhe më pas përfundon në një ndër aktorët më të njohur të Hollywoodit, Kutcher është diplomuar për inxhinieri biomedikale në fakt dhe kështu meriton një duartësukite të madhe. Për të kaluar së dyti tek një personazh që të gjithë e duan. Pa dallim moshe. Një tjetër aktor shumë i njohur që nuk është vetëm charmant apo i pasur apo është edhe i zgjuar, para se të vendosë që donte të bëjë aktor, kishte kryer studimet e larta për gazetari, kështu që në një mënyrë apo një tjetër i famshëm do ishte ky djalë. Një tjetër bukurosh vjetarisë së treti, femrat e duar dhe e kanë super të preferuar. Nuk është vetëm një aktor i mirë, por në fundit është edhe një filozof shumë i zoti, pasi për këtë ka kryer edhe studimet e larta për teologji dhe filozofi në Columbia në fakt. Për të kaluar tek i katërti, në fakt, Matthew, ose si do të një ditë do ta shikoni këtë duke dalë kështu para audiencës edhe duke bërë si një avokat i mirë i talentuar, është më se drejtët e ka mbaruar për drejtsinë në Texas në fakt, ndër të tjerë dhe ka mbaruar me nota shumë të mira, vetë se është edhe shumë i bukur në dukje. Për të kaluar tek i fundit fare që e kemi, tek Dwayne Johnson, ju e keni parë besoj tek Fast and Furious, shumë e kanë dashur, shumë edhe nuk e kanë dashur ndër të tjera. Ai ka kryer studimet e larta për kriminalistik dhe fiziologji, kështu që justifikohet pse ka gjithmonë role kështu në filma aksion, e lidhur kështu me fakultetin që ka mbaruar. Tani këto njerëz që pam tani dëshmojnë që ka edhe njerëz që kanë studiuar dhe mësuar në Hollywood. Unë besoj që ato certifikatet e shkollës i kanë lënë diku në shtëpi, se po ti pyesësh, të gjithë do thonë I took a pill in Ibiza ose duan ta bëjnë këtë të fundit. E kam fjalën për këngën e Mike Posner, ku ka funksionuar më së miri si producent, tani kohët e fundit ka filluar të shijojë duke i bërë këngë dhe vetes. Një sukses i madh është edhe kjo, e shohim. Dua qep, jo nuk dua të kërcesi, po më thonë kufi kërcesi Shakira. Nuk mund ta nxjerr dot barkun në jashtë, se i kam ngri pantallonat deri këtu që duket një çik shale, keni kuptuar? Po e dyta më e rëndësishme është që vazhdojmë të jemi në vorbullën e këngëve me kaçurelsen në sfond. Dua qep që të qaj dhe unë si Shakira. Se zëri kështu që më është ngjirur, më është bërë pak si Shakira, si mendoni ju? A thoni të këndoj, ta provoj dhe unë. Të gjej një reper, të kështu sa kikime mund të marr. Gjithsesi ka një njerëz që në çfarë lloj gjëje që thot, qoftë mirë, qoftë keqe, njerëzit do ta flasin gjithandej. Është Olti Curri, një person që unë e kam shumë gjallë dhe e dua shumë madje. E disa të shijojnë për qafimin me Olti Curri, nuk e keni ide, s'është i madh kështu dhe të mbështjell mjaftueshëm. Ky është personazhi që sot na uron një javë të mbarë dhe ky është auguri që javë do të jetë fantastike, bombastike për gjithë fan lovers. Si ka uruar Olti Curri, hello fan. Çfarë konkretisht thot, ne e shohim tani. Përshëndetje Fatma dhe miq të TV, përshëndetje nga unë Olti Curri. Kam dalë ta bëj përshëndetjen për një fillim jave të mbar për gjithë shikuesit e TV, duke ecur e duke vrapuar, sepse unë nuk bëj video vetëm në për restorante. Ju uroj gjithëve një javë të mbar. Ju puth fort.
E pat nuk bërë video në për restorante, që ta keni parasysh ju. Shumë puthje për Olti Curin dhe për këdo që e ka qef Olti dhe i duke tani javë do t'i shkoj shumë bardh dhe shumë drejt. Se duke bërë si Shakira, duke gjuar Olti do u hapu dhe lipset e këpucëve. Okej, tani sistemohemi, nuk është nevojshme që të kapni çdo detaj. Tani sistemohemi dhe kalojmë tek një tjetër produksion muzikor që shumë e kam dëgjuar në radio dhe kudo tjetër dhe kohët e fundit e duan shumë të fundit. Bëhet fjalë për dy dyshit dhe Flori. Po të bësh një rezume këto dy gjithmonë kur kanë bërë këngë që super mega sukses. Edhe e radhës sepse është pak për të prerë ta marrë dhe ajo vajzë ju ka ikur sukses beti. Good girl, e shoj bashkë. Sa e bukur kjo kënga, unë në fundjavë lëviza pak fare, nuk isha në Tiranë dhe na qellohën do të thënë një tregus që është një sukses i papara radiofonik ishte që sa të ndryshon, domethënë dhe kur nuk i ndryshoje vetë frekuenca, ndryshonin vetë se nuk kishte më val, qellohte kjo kënga. Dhe aty mësova tekstin, domethënë një pjesë të tekstit, aty kuptova që tamam nuk ishte një deklaratë dashurie kjo kënga. Kjo bëu rezume në jetë, jo po urrita babi iku, urrita me mami, bleni bukën aty poshtë pallatit etj. Po mbeti një këngë shumë e bukur dhe sukses me Bigjita, në ver do ju shijoj akoma dhe më shumë. Le të themi që kjo është dhurata që i bëra vetes gjatë fundjavës. Sigurisht dhe shumë ilaçe nga farmacia, dhe këto ja kam bërë dhuratë. Çfarë keni bërë ju dhuratë vetes? Ne e flasim sot në FunDay, në Facebookin Tv Albania, sikur do flasim çdo gjë tjetër, çdo ditë, kështu që mjafton që ju të bëni pjesë jone. Pyet bëjmë një tavolinë me mjetë rrethanore, që të dosun tabletin, edhe të lexojmë komente kështu sikur po japim lajmet. SIS thot, haj, dhurata më e bukur që i kam dhënë vetes është buzëqeshja. Dhe njerëz kam lexuar diku që njerëzit që kanë buzëqeshje të bukur ka shumë pak mundësi që të jenë njerëz të këqij. Dhe pse unë nuk mendoj që ka njerëz të këqij. Tip fatjo pse vdes më para kalime sot. Ndalo këtu. Un po pres ndërkohë dhe këngën e Dash Nordikos, meqense sot po merrem me këngë për Kaçurela, po e presoni nga fundi si dhuratë. Anita Elaboti thot, dhurata më e bukur që i kam bërë vetes ishte gëzimi i familjes time. Buzëqeshja në fytyrën e tyre ka qenë dhurata më e bukur në botë. E puthim shumë dhe Anita se më duket që është hyrje e re këtu në komente. Ndërsa Jona Molla e thot se jam e fortë, mund të duroj çdo dhimbje. Kjo është dhurata ime më e mirë që kam bërë vetes. Të gjithë pas kam bërë përgjigje filozofike nëse se keni vënë re. Ndërsa Jackie thot dhurata më e bukur kur kujdesesh që mëngjes gjesh çokoladën tënde të preferuar të koka jastëkut. Po kushta lek të çokoladën. Manuela thot dhurata më e bukur ka qenë mos dëgjoja fjalët boshë të njerëzve të kot. Doni Elis, iPhone 6 do të ishte mënyra më e mirë që të merja vetëm me të mira. Edhe pak del shtata si do ja bësh. Kristina do të kam ngritur kokën lart dhe pasi shkaja prap kam çudruar e forcë kam rënë kur poshtë asgjë nuk më ka bërë të bie kështu. Ndërsa Robina është ajo që e ka emrin në greqisht, po ja ka mësuar për mund të emrin tani. Thotë hey Fatma, dhurata më e bukur që kam bërë vetë ka qenë të filloj të ndjek emisionin tuaj. Ky koment meritonte duart trokitje. Për të kaluar pastaj tek Paola, thotë, unë nuk është se i kam bërë vetes në një dhuratë kush di se çfarë, por gjëja që do të bëhet të trukësh të largohem nga ky vend forever. Ska gjë, dhe po të largohesh prapë na shikon në YouTube, kështu që nuk do shpotor se qenuri fan lover. Ana Joana, do të përshëndetje Fatma, të them të vërtetën. Nuk pëlqej të bëj vetes dhurata për të tjerëve. Kur një person i dashur për ty është i lumtur prej teje, kjo është dhurata më e bukur për ty sa altruiste. Hello Fatma thotë Elda, që nuk jam nga ato që merren punë të tjerëve dhe që kam ecur përpara pas një pengesë, kam qendruar shumë e fortë. Varsja me shkronjën e My Life Nojti po e ka marrë me emrin e tij të vërtet, domethënë me R, Rigel, se kështu e ka emrin. Sara e thotë. Dritjeta thotë dhurata më e bukur që kam bërë vetë si fillova të ndjek FunDay. Wow, çka këto komente të bukura kështu u shtofshin këto cena aty. Ku kam telefonin tani që ndjek kush është kënga e radhës. Okej. Kënga e radhës është shumë e bukur Bigjita. Pa çka se Riana tani më ka nxjerrë këtë këngë kisit better ku duhet ta shikoni nëse ke mbushur 18 vjeç e sipër. Edhe kjo plus 18 është po e bukur mbetet. Work, e sillim tani. Kjo ishte. Me kaq mbaroi dita se kjo është ajo që prisja. Këngën bananja. Mos thuaj aty 3 brinj. Hajt mirë se njerëzit heqin brinj për të bërë me bel. Tani, kjo është kënga ime e preferuar, do thoni ju pse, sepse gjithmonë kur bëj Kaçurela, dy mundësi kanë në këtë botë. Pa çka se them kam kopjuar këtë, kam kopjuar atë. Muzat e mia të Kaçurela janë një Aleksandër Gjoka dhe 2 Dash Nordiko, kështu që pak a shumë njëri ose tjetri i ngjajon sot me këngën e bananës. Dhe më në fund un jam sipër divanit se na kishte munguar kjo pjesa ku kërcej sipër divanit dhe dukem super mega ekstra e gjatë. Tani mund të bësh parakalim ti Fatjon, mos më bëj parakalim kur jam e ulur dukem shumë e shkurtër. Nëse ç'është tjetër kjo. Me një këngë shumë të bukur në sfond nga këto këngë që nuk vdes kur. Prit, okay. Të mbajmë dhe ekuilibrin, ne do të kalojmë po prapë tek muzikë e bukur. Nëse doni, edhe këtë këngë mund ta votoni që ne ta fusim në like ship madje ato top 10 interesant, 10 këngë më të mira sipas votave tuaja. Këtu ku serviret muzika më e mirë, pa diskutim, votat tuaja e bëjnë këtë të mirë, e shumë të mirë madje. Kështu që mund të votoni në website-in tv.al. Aty tamam e keni si shesh pushimi. Pse e them unë këtë? Sepse shkoni në website e keni lajmet sociale më interesante që ndodhin në mbar botën. Përpos këtyre, aty keni edhe këto lajmet e showbiz të ngrohta, të ftohta, kush u nda, kush u lidh me kë, kush u vesh, kush u
të zhvesh, keni edhe mundësi që të votoni për këngën tuaj të preferuar, që të shtunën në orën 7, ku ti je në shtëpi dhe super i qetë, të shohësh 10 këngët më të mira, edhe ato top listën e 500 e këngëve më të nxehta. Tani unë do spionoj pa nga ky website për të treguar se kush janë 5 pozicionet më të nxehta që sipas votave tuaja kanë qenë. Në vend të 5, në fakt ka qenë bashkëpunimi i fundit i Getiqës dhe Baby G, një vajzë shumë e nxehtë kjo, me këngën e tyre Monster. Numri i ri dhurata Dorës ka ardhur në vendin e 4, për të kaluar në vendin e 3 ku ishte Noisy, tani më që ka lançuar një këngë së fundmi me Number 1, ka bërë shumë kohë të fundit në showbiz Noisy po ta mendosh. Pastaj është produktori më i fundit i Endrit, Thirrëm, dhe në vend të parë ka qenë Bland edhe Real me presionin e tyre. Domethënë duke bërë presion çunat kanë arritur që 2 muaj plot në vend të parë gjithmonë sipas votave tuaja. Po ama jeni ju që ndryshoni atë vendimin, vendos publiku. Apo si thuaj që ta bëjmë kështu dram fare. Kënga që vjen tani është akoma nga këto këngët super mega të preferuara, sepse në thelb ka një like motiv shumë të këndshëm. Mund të jesh milioner edhe pa llogari bankare që mbajnë miliona aty brenda, si duke dëgjuar muzikë mirë, duke bërë qef. E shohim këngën që tregon këtë gjë. Me dashuri të madhe madje dëgjojmë këtë dhe produksion Dafilos që vjen gjithmonë kështu ritmikisht mirë, madje. Pastaj këtu ka shtuar forcat kjo edhe me Lumbi Bin, ku je morë ti, që është bërë shprehje. Di, kush on rrugës tani unë këtë them, ku je morë ti. Po ku jeni ju që ndiqni Dafinon në Instagram dhe keni bërë mbase ndonjëherë të llogarin si ka qenë, si sa ka ndryshuar. Këtë bëjmë tani sot. Teksa zhytem në Instagram çdo personazh të njohur, e radhës ka qenë për të nisur të javën bukur të mbar, Dafina Zeqiri, kështu që kemi marrë foton e saj të fundit praktikisht, dhe të parë në Instagram për të parë sa ka ndryshuar nga like-et, nga komentet, nga description, nga filtrat e Instagramit, nga Photoshopi dhe gjithçka tjetër. Shohim pak si është momentalisht Dafina. Okej, nuk besoj se ka nevojë shumë për fjalë, kohët e fundit e shohim më të palestruar se kurrë, më shumë tatuazhe se kurrë më parë, të cilët me kalimin e kohës sa vite dështohen. Dafi nuk humbet mundësinë për treguar dhe linjat e saj perfekte trupore edhe tatuazhet. James sërish brune për me flokë të gjatë kësaj here, me kalimin e kohës janë shtuar dhe piercing në hund, janë bërë një trend tani më, tualiti është gjithmonë i kuruar detaj dhe stili gjithmonë në evolime sipër, ku gjithmonë sjell edhe fjalën e fundit të modës dhe jo vetëm guxon Dafi, kështu dhe në muzikë dhe në stil. Për ta parë si ka qenë dikur në fakt, ja tek e shohim tani. Kjo është një ndër fotot e para të 26 vjeçares, e publikuar 106 javë më parë, se ku do shikoni. Dafi ka publikuar një foto me të më teksa shpreh kështu dhe dashurinë e madhe edhe në komente. Siç e shihni, 106 javë më parë ka qenë po brune, ama i ka patur flokët më të shkurtra dhe të ruajtura tërësisht nga anët. Stili i saj nuk është se ka patur ndryshim me kohët e fundit, duke përfshirë faktin që flokët i lyhen i ndryshon çdo muaj, por nëse në fund të ditës rezultati është shumë pozitiv. Duke marrë parasysh që kjo vajzë tani bëj gjithmonë këngë shumë bukur, ne jemi mos e dakord me çdo ndryshim që mund të bëjë. Nuk është se kemi folur për Photoshop, për operacionet e diskutojmë herë tjetër, si dhe produksionin e saj më të fundit. Nuk e di nëse e keni kuptuar ju, por unë e kam kuptuar që Dafinës i pëlqen shumë bashkëpunimi me DJ. I radhës është mikse, e shohim. Interesante është që këtë këngën kam filluar ta dua dhe shumë ato që fillim kur e luaja unë vetëm thallin që ta dini. Tani 2 sekonda se me këto pasyra që kam këtu duhet rregulloj katurinat patjetër, ti çoj në trajtën e duhur, se vajza që vjen tani në fakt në këtë pjesën ku ne trajtojmë Hot of the Day dhe këngët e nxehta është ekstremisht e bukur. Kam frikë që është më shumë se zuhet. Dhe pasi të shikoni ju Rosalindën e dikushme, do të keni më dëshirë të shihni mua dhe ky është problemi. Gjithsesi, do ta sillim tani. E bani mend atë periudhën ku transmetohej telenovela Rosalinda dhe të gjithë merrim gjithë lulet që kishim për shpirtin vendosim te veshi. Nëse disa njerëz kanë një vesh më të madh, unë për shembull kam nga kufja, po mund ta kemi edhe nga ato lulet që vendosim ne për të ngjarë deri diku me Rosalindën. Një ndër vajzat më të bukura të Amerikës Latine mbi gjitha, edhe këngëtarë ndër të tjera. Momentalisht ne kemi 44 vjeç, po donim që të riktheheshim pak te ky personazh që shumë e kemi dashur asë kohë, e kishim kështu imazh dhe ikonë të bukurisë, duke u rikthyer pak duke ndaluar te karriera e saj si muzikante, si këngëtare. Ka sill produksionin e saj më të fundit, vazhdon të bëjë muzikë, edhe pse është 44 vjeç, jeton në Amerikë, martuar, bashkëshortin, me fëmijët, i bën biografi, kështu tamam si komshia e saj ngjajur, që i them gjithë çfarë ka ndodhur me Thalian gjatë gjithë kësaj kohe. Ka sill një bashkëpunim së fundmi me një djalë tjetër. Në klip duket super e kuruar, absolutisht fare që është 24 vjeç, një këngë shumë ritme latine, e pritur shumë mirë nga publiku dhe nga ato që e duan shumë personazhet e fjalë. Ju bën të kërceni pa diskutim dhe e ka lançuar në datën 18 mars, mban titullin Desde esa noche, që po ta përkthesh, më mirë përkthesa atë nam, është që ajo natë, se çka ka ndodhur atë natë, është një këngë dashurie. Një detaj që mua më ka bërë përshtypjen në videoklip ishte në fakt Parsen Mikizori, ishte ai çuni që po bënte tatuazhe, kishte një fytyrë kështu sikur i dhinte, nuk e kuptoj tani, i dhinte tatuazhi apo i dhinte dashuria. Gjithsesi, ju shikojeni dhe gjykojeni vetë. Kjo është Hot of the Day, e shohim. Po do të kështu si, okay.
një gjë është e sigurt, nga sporti nuk ja them fare. Më mirë se datë futbollit nuk është se i bëjnë golat me jastiqe. Mund të bëjnë luftë me jastiqe. Gjithsesi. Nuk është se ka lidhje shumë kjo që po flas tani me atë që do të flas në fakt. Gjithsesi do të kalojmë tek bëmat tek kësaj fundjavë sa i takon showbizit që ju mos futoni shumë në websajte, apo çfarë ka bërë ky, çfarë ka bërë ai. Ja e bëjmë tani në rezumen e fundjavës, por për këtë unë besoj që duhet të rahatohem njerëz se kemi shumë për të folur. Çfarë po ndodh kohët e fundit? Nuk e di nëse e keni vënë re, unë kam vënë re. Kemi bum lançimesh të këngëve. Tani a është periudha kështu? A e bën nga i njëri tjetrit? Them drejtën nuk di ta them, po e rëndësishme që secili po sjell stilin e tij muzikë dhe ne kemi sa të duash këngë për të krijuar playlistat tona të preferuara. Për shembull, Noisy e lançoi këngët Grande, që hypte si për makinave, ças bënte Noisy aty, ishte vërtet shumë e kuqezi, kishte edhe ecën me çelietën në klip, etj, një këngë që shumë mirë po pritet dhe po përflitet lart e poshtë. Megjithëse jemi tek vorbulla e këngëve që po nxjerrin, edhe Vedati e ka një këngë gati. S'ko me ta fale ka këngë, jam shumë kurioze ta shoh ndër të tjera. Ronela sa ka mbaruar xhirimet e klipit Matemati dhe nga një sekret që ma tregoi Niko, se Niko po e vishte, ishte që do të jetë e tërë të zeza në look nga fillimi te mbarimi i klipit, e ka mbaruar këngën. Amini quhet kënga, ka filluar xhirimet Sony njerëz, ka filluar xhirimet Sony me Genën, se na u bë ky bashkëpunimi i Sonit me Genën, kështu si sag filmi domethënë, më në fund po vjen, nuk di kush do t'i ketë kaçuret më në formë Sony apo Gena, di që Sony ishte veshur me të kuqe dhe shumë provokative dukesh ndër të tjera. Okej, Dafina ka bërë një dedikim për të dashurin, se vdes flasin çik për dashuri. Ishte një foto që qarkullon lart e poshtë, ai po e pushte dhe kjo është në ekranin tuaj ndiem si fëmijë, me bushi im, me pushi im etj. Dora më në fund i dha të drejtat e këngës për Majese. Çfarë ka ndodhur? Mani me këngën ai ke ditë sa të kam dashur. Ideja është që e kishte bërë Nora, supozoj që ishte vjedhur një këngëtarje tjetër, që se them dot emrin. Pastaj thoshte që kjo këngë është e Brunos, u bë një rrëmuj aty, një mishmash, që tamam një loj kota biskota, por në fund duket sikur tek ato të drejtat e autorit ka shkruar dhe emrin e Flor Majese, dhe gjithmonë të flejmë të qesur në nazin të gjumi. Cosmo do vi gjithashtu me një këngë të re mbi të gjitha, si dje, ku në fund Cosmo do shohim duke i kënduar dashurisë, që se kemi parë ndonjëherë mbi të gjitha. Për ta mbyllur me këtë me të preferuarën time, se është një çift i besoj që shumë e duan showbiz më i riu, bëhet fjalë për Marinën dhe Getin, që kësaj here ka shkuar në Prag. Ishte një video shumë simpatike në Instagramin e Marinës, ku ajo ishte e trembur nga një flutur, ndër të tjera, dhe ishte shumë fare dhe unë kënaqej duke e parë shumë simpatike duke shte mbi gjitha. Blanti dhe Real kanë sjellë këngën e re Vera, Butriti do ta bëjë dhe Ledri janë gati duke sjell shpejt këngët e tyre. Kjo është çfarë ka ndodhur, por më shumë detaje në intv.al mund të ndiqni dhe backstage-in e Vedatit e kemi në fundjavë. Sa shumë ka folur, shohim këngën shpejt. Okej, do flasim për një personazh shumë të rëndësishëm. E di çfarë ndodh me njerëzit më të suksesshëm, madje shumë inteligjent ky mendimi. Edhe Sia që po dëgjoj tani ka një lidhje të tërthon me personazhin që sjellin, se njerëzit që janë me të vërtetë artista nuk shfaqen kështu bam. Ed Sheeran në klipin e parë nuk është dukur fare. Sia me zoja pa fytyrën. Duke Dumond për shembull. Nuk ja pam kur fytyrën dhe sot do ja shohim më në fund. Shumë këto personazhe që kanë një zë dhe janë producentë shumë suksesshëm, me zëri shohim, aq më tepër në intervista apo në klipe nuk duan të shfaqen. Edhe i radhës është nga këto enigmatikët. Duke Dumond, do ta sjellim së pari për një foto njerëz, se mezi pres ta shohim, t'ua tregoj. E shohim pak për kë bëhet fjalë. Super hiti Ocean Drive, kemi dëgjuar parë lart e poshtë. Ky është ky djaloshi i hit bërës mbi të gjitha dhe kjo është kënga me cilën është bërë i famshëm për herë të parë Lady 100 që po e dëgjojmë on air. Të gjithë jemi fiksuar pas ditës më të fundit. Ja shohim edhe në profil se mbasi ishte kurioz për ta parë si duket edhe në profil. Ndërkaq lëm foto dhe u zbuloi disa fakte interesante sa i takojnë vetë këtij personazhi. Duke nisur nga emri i tij vërtet, që në fakt nuk ka të bëjë fare me këtë artistiku që dëgjojmë dhe që unë bezore them her pas here, pasi që ta dini një sekret, para se filloja, e çova në Google tërësisht dhe po e dëgjoja kështu me zësi thuhet Duke Dumond, dhe thoshte ajo vajza, po thoshte shumë bukur. Adam është emri i tij, sepse nuk e la Adam dhe këtë emrin artistik që të shpëtonim të gjithë, nuk e di. Adam George Diamond, 33 vjeç, është lidhur dhe shritur në Angli. Është DJ dhe një producent shumë i rëndësishëm, ka patur bashkëpunime shumë suksesshme me gjitha, edhe me Lily Allen apo me Beyoncé etj. Ka dhe studion e tij të produksionit e quajtur Blaze Boys Club. Është kënga me cilën u bë shumë i famshëm, ama ishte kjo që po dëgjojmë tani, ku sigurisht nuk u shfaq absolutisht fare, Lady 100, një këngë fiksuese që të fut në atë tripin e tij, si të thonin shqiptarët nga Kosova. I Got You ka qenë tjetër sukses i tij më pas Want to Look Back, që u bën hite absolute si në Britani edhe më gjerë, madje edhe në Europë. Ka qenë nominuar shpesh për çmime Grammy, po gjithmonë është kthyer në shtëpi me duart kështu, sepse nuk ka marrë asnjë çmim Grammy ndër të tjera. Apo
Unë besoj është dëshmi e këtyre rasteve që jo gjithmonë çmimi tregojnë sa i talentuar je ti, se këngët e tij po bëjnë gjërë në mbar botën. Siç e keni vënë re, nuk i pëlqen as pak të dali dhe të jetë kështu në si fytyrë publike, prandaj ne nuk po e ftojmë në FunDay se s'ka qejf ai dalin në ekran dhe nuk po ja prishim. Ama jemi më se të kënaqur me produksionin e tij muzikor, sidomos me këtë fiksueve si po fiksuesin fare. Oshi ndra për gjithë ato që duan muzikën e shohim tani. Jemi në këtë pjesën shumë preferuar besoj dhe për ju. Dhe Mati Bajti mua më tha që një vajzë na ka nisur një cover në adresën tonë në Facebook, apo na ka nisur një këngë që e ka kënduar ajo vetë. Jeni të gjithë pallove, që më të vërtet mendoni se dini të këndoni, keni qejf të këndoni, keni bërë regjistruar një video në dukje sa të amatore, duke kënduar një këngën tuaj të preferuar, jeni më së të mirëpritur. Mati Bajti ju ftojmë kështu që të na e nisni ne këto cover që ne t'i luajmë pastaj në FunDay, se FunDay është për ju dhe FunDay jeni ju. E kam thënë se më pëlqen shumë kjo fjali ndër të tjera. Boys Avenue për mendimin tim personal, as pak profesional, për mendimin tim janë aja e të bërit cover song. Edhe në portalin e tyre në YouTube keni shumë cover dhe ideja është që kanë shumë klikime, po ta mendosh mirë e mirë. Të radhës ato kanë zgjedhur një ndër legjendat e dashurisë, për shembull. E mbani mend atë këngën e Script, një këngë super romantike, më romantike të repertorit të tyre, Break Even, shumë e bukur. Djemtë e Boys Avenue kanë zgjedhur ta sjellin në mënyrën dhe në versionin e tyre duke e bërë cover. Interesante është që paçka se këto akumulojnë dhe grumbullohen të merr si shumë klikime, në thelb janë shumë thjeshta coverat që ato bëjnë. Okej, marrin i vesh këto këngë dhe i bëjnë si të tyre, thjesht me një kitarë dhe thua ti s'ka bënë filozofi, shumë e thjeshtë është kjo kënga. Po në fund të ditës unë mendoj që gjërat më të thjeshta janë më të vështira për të kopjuar, prandaj kanë sukses Boys Avenue që ne i sjellim tani. Po merja ujë si fshehur, se po më kapët mandë. Gjithsesi, s'ka gjë. Po dëgjojmë një ndër këngët e fundit të Chris Brown është kjo në sfond, Giulio, se tani taksira se Chris Brown dëgjoj këngë çdo javë. Po gjithsesi një ndër të fundit nga repertori i është kjo që po dëgjojmë tani, është ai dedikimi i bukur që pati me vajzën cilën e mori dhe në videoklip ndër të tjera, paçka se gruaja, domethënë nuk e ka grua dhe nuk e pati kur grua. Mami i vajzës së Chris Brown, se janë shumë të komplikuar këto filmat e Hollywoodit, ka bërë një padin gjykat që nuk dojë që Chris Brown të takojë me vajzën sepse ishte një influencë e keqe për të. Po çfarë se bënte këngë shumë të bukura mbi gjitha. Çfarë si mësoj se vajzës vogël, nuk po i themi këto detajet. Edhe çfarë do të bëjmë ne, do të kthehemi paksa në vegjëli të tij. Tamam në adolescent, aty ku bëri dhe golin e parë sa i takon muzikës, se si nuk goditi njëherë në shtyll ky djalë. Vetëm gola ka bërë në muzikë. Se në çështje romantike nuk është se i ka shkuar dhe aq mirë ndër të tjera. Tani, konkretisht, ta lënë çikuin këtu, kohë të marrë se nuk është se po pi, se do flasim për Chris Brown ndër të tjera. E keni vënë re tani kohët e fundit ne bëjmë edhe këtë. Marrim një personazh dhe i shkojmë tek kënga e parë e repertorit për të parë sa ka ndryshuar, si në stilin e muzikës, si në dukje etj. Mori një e ti Chris Brown, paçka se është 15 vjeç në produksionin e tij të parë që i takon 2005-s. Pjesa e albumit të tij me po të njëjtin titull, domethënë titulli ishte Chris Brown. Nuk e di pse ka këtë fiksim që t'i vënë në emrin e tyre albumeve të tyre të parë kryesisht, dhe kënga që sjellim ne është Ranit. E pritëm mjaft mirë që aso koha e Mati, një klip në dukje shumë i thjeshtë, por që bëri shumë përshtypje, sidomos të kritikët, me vokalin dhe shkastësinë e tij se nuk humbet moment dhe mundësi pa kërcyerësi të shmendur aty, dhe tepër hiperaktiv dhe energjik mbi gjitha. Po njërit ka mbetur dhe sot e kësaj dite. Një klip të dukje adoleshente, sepse adoleshent ka qenë dhe atëherë, po shumë i bukur. Për gjithë fansat e Chris Brown, shikoni a do ta donit edhe kështu. Për gjithë ato që e ka të vështirë të ndahen nga fundjava, për shembull, shumë besoj ndose hëna është dita më debele e javës me zor të qohesh, nuk e dëshirë të fillosh aktivitetin të përditshëm dhe të përjapshëm. Ja tek e keni hymnin e fundjavës, dëgjojeni këtë non-stop dhe do duket sikur jeni akoma në fundjavë. Ma besoni, është një gënjeshtër e lezetshme kjo që sapo thash, por çka se nuk është një prill. Gjithsesi, do të kalojmë tani disa gjëra që unë lexova do ja t'i ndaja me gjithë ju në fakt shumë të këndshme. Por çfarë bëni para gjubit? E di çfarë duhet të bëni para gjubit, ndër të tjera, e di unë, shumica nga ju, domethënë shumica nga ne, rinë në telefon, paçka se nuk është absolutisht fare këshillueshme, po kështu ndodh kur ti ke Telekom me një telefonin tënd, do morë unë shoh dhe filma me 4G në Telekomit, është të mëshme se kam atë e karikoj telefonin mua te krevati dhe më ke gjithë natë telefoni i karikuar duke shfrytzuar 4G. Do të kutu dori të flasë gjithë njerëzit e mi të zemrës, okay, ja gëzuar me Telekom Albania, po shmirtizoni çdo ditë tuajën, duke shijuar paketat e shumta që sjell Telekom, duke bërë komunikimi gjithmonë interesant dhe hiperaktiv. Edhe me mamin mund të flasësh, nëse mami është dom tjetër, të do një gotë çaj, e merr telefon dhe flet mbi të gjitha me paketat e shumta që sjell Telekom Albania, gjithmonë më shumë pranë nesh, duke krijuar kështu çaste që na lidhin. E di çfarë duhet bëni para gjumit se harrova. Për pak harrova në fakt. Këto ishin kështu nga këto studiuese amerikanë që duhet t'i marrin parasysh shkruani me laps e letër ju dua tani.
stretching. Ne stretching nuk bëjmë dot në palestrën në vrap, po duhet ta bëni para gjumës, sidomos ato që kanë një punë që rrin non-stop kështu, sidomos ju që rini 6 orë në mësim dhe aty në bank me ato qëndrimi statik, domethënë kush rri me qëndrim statik, po nejse, ta mendojmë kështu teorikisht, duhet të bëni stretching, të hiqni këmbët kështu, i ktheni, bëni unazën, fletën, çfarë janë këto artet marciale. E keni parë si bën Rihanna te klipi i saj i fundit Kiss It Better, ashtu duhet bëni edhe ju. Për të kaluar pastaj tek diçka tjetër që unë besoj shumë efikase, në një letër të bardhë, por edhe një letër me ngjyrë, pa kritika kjo, duhet bëni rezumen e ditës, është shumë bukur që çdo njeri gjithsesi të shkruajë. E para një të shkruaj pa shkurtime, dhe të mos harrojë së shkruari nga kjo epoka e smartphone-it, por të shkruani çfarë ka ndodhur ditën pasues, në ditën parakaluese, paraardhëse, për të bërë më mirë të ditur ato çfarë ti kërkon nga dita e nesërme. Kështu që nëse nuk bëni ditar, bëni diçka të kësaj natyre. Nëse keni lexuar sekretin, dini ta bëni shumë mirë. Duhet lexoni. Unë për shembull, kohët e fundit kam një libër që ka 2 muaj që po e lexoj. Ka për 2 arsye, sepse më pëlqen shumë dhe dua ta lexoj avash dhe më pëlqen ta kem kështu se më duket sikur kur ndahem me një libër si një dramë, duket si break up, tamam. Libri është me 200 faqe, nëse doni ta dini, unë jam te faqja 90 e ca, po ta mendoni. Lexoj ka një rresht në ditë dhe e nënvizoj atë rreshtin. Nëse lexoni para gjumit, ju ndihmon kjo sepse ka mundësi që të ulë me 68% stresin tuaj, po flas zonë si këto studiuesit amerikan. Sa më larg duhet ta mbani telefonin para gjumit, kjo është praktikisht e pamundur, gjithsesi drita e ekranit të smartphone ju bën shumë keq për stresin, gjithatë ju lë pa gjumit se mendoni se ju ndihmon për të fjetur më shpesh dhe më shumë. Tani dush duhet bëni para gjumit dhe pas gjumit kur të doni, edhe dushi ju shqetëson trupin, e duhet meditoni. Kjo më duk pak sa e vështirë mua të meditoj, por gjithsesi edhe mund ta bëj. Nëse unë filloj të meditoj për shembull në shtëpi, jam e sigurt, nëse jo motrat, mami do thotë u çmend kjo, s'është mund të rrezik, gjithsesi duke medituar do kalojmë te kënga e radhës. Prit, se kam një kënga shumë e bukur. Kemi dëgjuar dhe kemi parë që një këngëtar i dedikon një këngë të dashurës. Jason e ka kaluar cakun, një këngë për të gjithë të dashurat, e shohim. Mu derdhuj, kështu e keni kur filloni shpejt, mu fshi dhe buz dhe nga buskuqi tani, po hajt themi në fund. 2 gjëra ndodhin kur dëgjoj këtë këngë. Jo, në fakt, kur dëgjoj 2 këngë ndodh një gjë, ka një të përbashkët. Një, kënga e Rihanës më vjen të kthehem kështu, nuk e di pse, edhe kënga e Norës gjithashtu sa të këndash. Ti e percepton këngën ndryshe dhe fillon të imitosh deri diku Rihanën dhe Norën. Gjithë e bëni në përshpia, mos bëni sikur ja. Gjithsesi është një gjë që duhet ta bëni në shtëpi, në rrugë, në shkollë, në punë, kudo tjetër, kudo ku ndodhen, të jeni in for life. Dhe tani më ne kemi çelësin e kësaj situate, mjafton që na ndiqni në rrjetet tona sociale. Për herë të fundit ditën e sotme do shohim strishat super mega sensuale aty sipër ekranit tuaj, për t'ju ftuar që të bashkoheni me ne në të gjitha mënyrat alternative, si në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in tv.al. Përpos lajmeve që gjeni aty, ju duhet edhe të votoni këngën tuaj të preferuar, që ne të luajmë top 10 në këngëve më të mira sipas mendimit tuaj, 10 këngët shqip me gjitha. Harrova, mund ta ndiqni dhe live streaming, nëse si je në shtëpi, dhe normalisht kur nuk je në shtëpi, që nuk mund ta marrësh televizorin me vete, nëpërmjet smartphone-it tënd dhe 4G telekomit, mund ta ndiqni live streaming me gjitha tani më në kohë reale çfarë ndodh në TV. Meqenëse jemi tek koha reale, u do të lexoj komentet që ju keni bërë në Facebook, se e takon dhuratës më të mirë që keni bërë kohët e fundit vetes dhe që ju pëlqen. Mirë si ndani dhuratat, por nëse po e nisim nga vetja njërë ditën e sotme. Klea një të thot pushime, trondafila, bla bla bla, gjërë më të rëndësishme, shoqërinë e njerëzit që dua më shumë. Trondafila vetes, si kisha dëgjuar ndonjëherë këtë. Nesti thot, ku ka dhuratë më të bukur se lumturia, është dhurata më e bukur që i kam bërë vetes. Irena, dhurata më e bukur thot për mua është që kur vazhdova të jem fansja e BBS, BBV, ja BB Stars, nice fustani zi. Ermani thot kur bëra ja 2 pushime në Maldive vitin e kaluar. Ja 2 javë pushime në Maldive, Ermani, çfarë shite. Sara dhurata më e bukur që i kam bërë vetes është kur kam mbajtur larg vetes 2 fytyrëshat. Sa interesante. Me gjozish më dikon të thuash 2 fytyrësh. Fationa thot libra pafund, sa qeftë, lutem më kalon një libër. Ndërsa Jessica thot janë shumë, nuk di kush është më e bukur. Dashuri thot Mario. Ju dua. Klaj thot laptop kur isha 14 vjeç. Që ky dhe Chris Brown bëte këngë 15, Klaj kishte laptop kur ishte 14. Emiliano thot as që ndërsa Claire gjithë dhurata më e bukur që i ka bërë vetes, ka qenë një karrocë me kushinjeta. Fiksimi i jetës time. Sa e bukur. Ndërsa Klea thot shoqëria, është një dhurata të bukura. Ana thot një pal pantallona, Irena thot e lexova edhe një herë Irenën. Dritë tjetër dhurata më e bukur që kam bërë vetë është fillova të ndjek FunDay. Ju thash që këto ishin komentet që u preferoja. Oli thot dhurata më e bukur që i kam bërë vetes janë notat e larta në mësime. Arditi thot të shikoj ty çdo ditë, po të lumt goja më Ardit. Kur thua çdo ditë e ke fjalën nga hëna të premte se ne kështu jemi në 52.00. Tani, miru pafshim me para punës. Kënaquni e dyta punës, bëri qef e treta punës, shihemi nesër e katërt, miru pafshim. You see me, I be work. You see me do me